Gjykata e shkallës së parë Shkodër ka rikonfirmuar masën e sigurisë arrest me burg për Dede Nika. Ai u kap nga policia të shtunën në kuadër të finalizimit të operacionit Mesazhi. Ndaj 33 vjeçarit rëndon akuza e shkatrimit të pronës me eksploziv dhe armë mbajtje pa leje. Nika akuzohet për dy raste të tritolvënjes, konkretisht për vendosje në një sasi e tritoli në banesën e oficerit të policisë së drejtorisë së Shkodrës, Prel Milani, si dhe në banesën e shtetasit Zef Bungaj, ngjarje këto të ndodhura më 4 janar të vitit 2020. Shpërthimi i parë ndodhi rreth orës 22:45 në banesën e oficerit Prel Milani me detyrë shefi stacionit policor të Thethit, ndërsa prej saj nuk pati të lënduar, por vetëm dëme materiale. Efektivi Prel Milani kishte deklaruar më herët se ngjarja mund të ketë ndodhur për shkak të detyrës si polic dhe komandant poste në Theth, për shkak të problematikës në kultivimin e lëndëve narkotike që ka kjo zonë. Ndërsa ngjarja e dytë, po brenda asaj nate, ndodhi në banesën e familjes së Zef Bungajës në fshatin Grudere.